Mi mbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish së bashku si çdo ton në mbrëmje këtu në televizion Adrianet dhe në rubrikën sportive Adria Sport. Sot do të flasim për disa tema shumë të rëndësishme dhe zhvillimet e fundit për sa i përket futbollit, qoftë futbollit në vend atij europian, por edhe atij ndërkombëtar siç janë edhe kombëtarët. Un kam të ftuar në studio për të folur gjatë këtyre minutave specialistin e futbollit Adrian Dedja, i cili ka ardhur sot për të nderuar në këtë panel. Mirëmbrëma Adrian, mirëserdhënë në studio. Është kënaqësi që kemi këtu sërish. Edhe Jetore Gjmati, gazetar në gazetës Panorama Sport. Jetore, mirëmbrëma dhe mirëserdhënë në studio. Le ta nisim pak me, le të themi, me kampionatin shqiptar, sepse ai është edhe më i rëndësishmi, sepse jemi një televizion lokal dhe për më tepër do prekim edhe pak Teutën. Deshjet e javës fundit janë këto: Kuksi Teuta 3-0, humbet Durrësi në Kukës, Tirana barazon me Bylisin me shifra të barta 0-0, Skënderbeu Tërbuni fitojnë Korçarët pas strafare me rezultatin e përgjithshëm 2-0, Vllaznia Partizani, e cilë ndeshje luatur, kujtojmë, në qytetin e Pukës për shkak se Lora Boriqi është në rikonstruksion e sipër, përfundoi me rezultatin 1-2 në favor të kryeqytetasve të Partizanit. Ndërsa Flamurtari dhe Laçi ndahen me rritat paprekura 0-0, kjo tregon edhe një tjetër hap të gabuar të skuadrës blonjate, milioner konsiderohen aktualisht për shkak të merkatos çmendur që Blonjate ka të bërë. Si e ke parë këtë javë të tretë kampionatit, Ani? Sigurisht, skuadrat vinë nga një fazë përgatitore, vinë nga një periudhë grumbullimi, vinë nga një periudhë seleksionimi ndryshimeve të reparteve, do në marrë lojtarësh, afrimi, largimi lojtarësh, dhe normalisht përshtatje dhe adoptimi për një pjesë që kanë ruajtur kontingentin ka qenë shumë e lehtë, mendoj duket fare mirë nga rezultatet, arritjet që kanë. Dhe një pjesë tjetër, cilët kanë marrë dhe kanë afruar, larguar lojtarë, normalisht kanë problemet e adoptimit për shtatjes dhe rezultatin ndofta mund të preket pak, gjykoj pak më me vonesë, sesa skuadrat cilat vinin nga kompeticione, vinin nga si që rasti Kuksit, cilat ka qenë ekipi pothuajse gjatë gjithë kohës në ndeshje, apo ekipi Korçës që vjen nga absolutisht nga aktivitetet, kurse skuadrat e tjera kanë përshtypjen që duan pak kohë për sa i përket fazës konsolidimit dhe futjes, e themi, ato shinat e kampionatit rrugtimit gjatë deri në fund sezon. Jetoni prisje rezultate të tilla në javën e tretë të kampionatit. Deri diku ishin rezultatet, të themi, ekipet që luajnë në fushën e tyre arritën me një fitore. Ashtu siç edhe Skënderbeu edhe Partizani, të cilët ishin favorit për të fituar në fushat në transfert. Ndoshta deri diku në prisje fitoren e Partizanit ndaj Shkodrës, ndaj Vllaznis, megjithëse kjo një fitore, themi, me shumë polemika, por që edhe me këtë rezultat jo edhe humbin e Teutës. Tirana ka hedhur një tjetër hap të gabuar, këtë radhë përballë Bylisit të Ballqit. Tirana është një skuadër e cila, le të themi, etiketohet si skuadra pretendente kryesore së bashku me Tërbunin dhe Vllaznin e Shkodrës për të rënë kategoria. Unë do kujtoj një gabuar i Muçës dhe i Tiranës. Një shprehje të një. Dërkohë që pritet shumë prej kryeqytetasve në këtë sezon. Kapiteni i Teutës ka një shprehje apo një fjalë bukur, themi, edhe nëse ta quajmë të madhe. Tani për tani tha, nuk është momenti, nuk peshon më fanellët, nuk është më emri i ekipit, por është gjunjë dhe lojtar në fushë. Kështu që edhe Tirana, pavarësisht se është Tirana dhe Tirana shumë e kampionë, Tirana pretendente, ajo që jepet në fushë është ajo që çfarë rezultatin. Ballçi luti shumë mirë, domo pavarësisht se rezultati ishte 0-0 dhe ballçiotët kishin mundësitë veta. Mos harrojmë që ka bërë edhe shumë afrime gjatë në ditët e fundit të mërkatës. Kështu që nuk është se është ndonjë surprizë barazimi. Jetoni me çfarë perceptova, Ani? Realisht, po ti referohesh... Është përfil traditën, ju çfarë përshtypesh? Po ti referohesh ekipit të Tiranës, mendoj me emrat, kualitetet që ka, për mendimin tim personal, gjykimi imi, mendoj që mund të jenë lojtarët më të mirë të momentit. Po ti referohemi emrave. Janë lojtar me peshë, lojtar me emër, lojtar domthonë me... Absolutisht, po absolutisht ka lojtar, po ajo që jepet në fushën lojës është... Dhe që mendimi im, traneri, domthonë shumë kërkus, mund të jenë ka trenerat më të mirë të kampionatit shqiptar, domthonë, mendimi im personal, por mund tjetë qështje javësh, qështje kohë, domthonë... Adoptimi... Kemi një flamurtar, kemi flamurtar e cili është ka pak në 3 sezonat e fundit, bëm blerje, shmenzon shumë dhe merë tranje shumë të mirë.
mos harrojmë që edhe Çeku ka nxjerrë në disa herë kampion Skënderbeun. Është tani e mirë, ka bërë emra, ka afruar emra të mëdhenj, por që nuk po arrin të rezultatin. Nuk do thotë që ke emra dhe do bësh sezon. Shiko, do marrë sezon. Ndoshta unë kam parasysh trajnerin e Flamurtarit, ndoshta natyra e tij, domethënë mbase do të pak kot për shtatet në Pikërisht, edhe temat e Tiranës, edhe temat e Tiranës kanë një parasysh është shumë kërkues. Mban domthon një lloj shquhet për disiplinë të hekurt, domthon un karakterizon natyrën e trajnerit absolutisht dhe mendoj që për momentin në grupin ku ai drejton atje ndoshta do të ketë diçka problem të brendshëm që fundja ne domthon e shohim nga jashtë, por ai vet mund ta diçka nuk shkon, diçka nuk shkon dhe ai mund ta më mirë se kushdo tjetër mund ta gjej veten atje apo jo, sepse normalisht dhe rezultatet kur ti si klub shpenzon normalisht pret dhe rezultatet. Fakti që nuk po shkon diçka, më mirë se kushdo tjetër, ato mund ta zgjidhin vetë problemin atje, por që mendoj që është çështje kohe, sepse kemi diskutuar edhe këtu në këtë studio. Nuk mund të presim dot nga një skuadër nga e cila largon mbi 10 lojtarë dhe merr 10 lojtarë të rinj. Si mund të përfasosh këto lojtarë? Si mund të konsolidosh këto lojtarë? Kërkon hapësirën, po ke edhe ekipe të tilla si Kuksi, pavarësisht se mori pjesë në Kupën e Evropës, ka larguar më shumë se nuk po them, ka vetëm 3 lojtarë të kompetencave. Jo, të lutem, jo, ka qenë në gard gjatë gjithkohës. Dhe ka pas më shumë mundësi adaptimi. Ke të utën e cila ke vetëm 3 lojtarë të sezonit të shkuar dhe në dy ndeshjet e pasme me Vllaznin dhe me Flamurtarin bëi një ndesh shumë drejt sepse skuadra është ka qenë aktivitete sipër që në fund të kampionatit. Po të uta me çfarë aktivitete? Përveç fazës së përgatitjes në Bullgari. Shiko, normalisht po të klasosh emër që ka afruar të uta me të Flamurtarit absolutisht se favorizohet ekipi Vllanjat. Dakor, po fusha da bërë di tjetër. Kjo ishte ajo që thash në fillim, që nuk kanë si emri dhe skuadrën të marrë. Po, ka dhe impakti vetë dhe tradicionit. Impakti ke kërë si nësili ka 3 sezone cili është në gjithur në Super League, nuk e më thua një kush e ka njofë Kuksin, nga kategoria fundit, për 2 vite unë gjithë dhe erë në Super League. Dhe Kuksi është e ekipit cili po shkon vit për vit në Kupat Europës dhe lënë kampion. Ke një tërbuni cili ka bërë, është nuk e njëftë njëri dhe po bërë një ekip të lezeqe ma po dhe diku që mund të konkuroj. Mos harrom pastaj pjesën e themi të UTA ka afruar disa lojtarë të ri, ka marrë lojtarë të cilët më shumë i shërben trajnerit se sa emrat që kanë në media dhe. Shiko, Durrësi ka vite që po ndjek këtë formulë pune. Afrimin e elementit të ri nga ekipi Zinxhir, domethënë para të ri. Po, nuk është se funksionon. Dhe marrjen sezoni shkon nuk është se funksionon. Dhe marrjen, shiko, nuk është se do të funksionojë vetë shkoje. Shiko, në një strategji kemi problem të kërkojnë dijes. Jo, lutem. Të kërkojnë dijes. Ne kemi problem si këtu në Shqipëri, të paktën përsa i përket futbollit edhe pjesëve të tjera të jetës, por të fushave të tjera të jetës, gjithsesi. Ne nuk kemi projekta fatgjatë dhe nuk e aplikojmë kur, apo e kam gabim ane. Këtë të shatë thosha, normalisht një ekip presupozohet të ngri një akademi futbolli, të rrisi brezat fëmi, domethën e lartë, dhe normalisht produkti vjen vetë në vitet në vazhdim. Nuk mund të pretendojmë dot në 4-5 vite të fundit, të paktën me sa diun që është ngrit Akademia Teutës, që ne të marrim elementin, domethën të marrim lindën e parë, do ta vëmë atë në shërbim, dhe të marrim trofeun, të marrim kampionatin, të marrim kupën dhe të Teuta ka afruar lojtarë të rinj, por nuk është janë pjesë e Akademisë Teutës. Dakor. Çfarë folet atë rinj, cilët janë nga ekipet e tjera? Shikoj, janë titullar nuk është se titullar nuk është se aktivizon shumë. Ke lojtarë që kanë nga Elbasani, kanë nga ekipet e Kosovës apo edhe lojtarë që kanë eksperiencë. Atë. Shikoj. Më gjë një sekondë, ju lutem. Realisht ka kontingjent të ekipit. Absolutisht, nuk them që s'ka. Dhe mendojmë që për disa vite ato mund të shërbejnë shumë mirë ekipit. Por afrimi i lojtarëve të tjerë normalisht presupozohet stafi drejtues, menaxherët, mënyra se si ato e bëjnë marketingun, nuk është e thënë që dalë gjithmonë 100%. Ne kemi raste të që mund t'i marrim shumë bukur nga vendet fqinj, të cilat shpenzojnë shumë për të lojtarë dhe në fund fare ndoshta rezultatet frutet nuk janë ato që priten. Por kjo do të thotë që puna këto bëj stop. Presupozohet vazhdoj gjithmonë për të dalë diku që edhe në nesër pas nesër të garojmë me talenta të cilat mund të marrim shumë të ardhurë nga. Kjo ishte ajo që po thashë në fillim. Se nuk është të thonë ai emër që ka afruar Tirana, të jetë më mirë si një lojtar i cili del nga akademia. Një lojtar i cili Kuksi paguan me 100.000 mijë euro, nuk është të thonë se të jetë më mirë se një lojtar që ka ardhur nga kampionati shqiptar. Kjo është ajo që them, nuk është se ka më rëndësi emri se sa punëtorësh në furza çaj apo çaj rendimet që kanë. Po, kjo është edhe ajo ide që po thotë edhe unë, edhe ani që lojtari kur vesh fanellën e Tiranës duhet të ketë përgjegjësi dhe duhet të jap maksimumin në furzë, ndërkohë që kjo nuk po ndodh, pavarësisht. Atëherë, kush problemi? Problemi është se këto lojtarë të cilët janë afruar kanë një emër, kanë një kodium
një reklam që është bërë, marketimi që është bërë, kanë luftë me ekipe të mëdha, marrin shumë të mëdha dhe nuk është se kanë atë përgjegjësinë apo atë, nuk e ndjen peshën e fanellës sa mund ta ndjen një lojtar tjetër, i cili nuk ka emër dhe apo nuk është pjesë e kampionatit për kaq vite sa është ai lojtar, por edhe diçka tjetër, i mësuar që ekipin e Tiranës sa shikojmë gjithmonë në vendet e para, por në këtë moment kampionati shqiptar ka marrë rrugtim tjetër, ka marrë zhvillim shumë të madh, ekipet janë fuqizuar goxha dhe të gjithë janë pretendent. Do nuk është një moment që gjykohet emri, por është moment që gjykohet ecuria e ekipit, të shikohet elementet që janë brenda dhe të dalim ke rezultati konkret. Pra normalisht në këtë moment Tirana, mendoj unë, domethënë është një skuadër së gjithë tjerat, por që në këto tre javë i duhet ndoshta më shumë kohë të konsolidohet dhe dali aty ku e presim të gjithë që normalisht një skuadër së gjithë tjerat. Ai është një skuadër me trajner të ri, sepse nuk ka shumë kohë që ka marrë. Por unë mendoj që nuk është momenti që të jetë lokomotiva e kampionatit shqiptar Tirana, sepse gjithë skuadrat janë bërë të forta. Absolutisht. Kanë një organizim shumë fort, absolutisht. Kemi një Skënderbej i cili ka prej vitesh vetëm ta afrojmë më saktë dhe të largojë 2-3 lojtarë. Dhe për mendimin tim Skënderbeja do vazhdoj të jetë ekip pretendent numër 1, i frikshëm për çdo kundërshtar dhe mendoj që do ta ketë shumë të vështirë çdo kundërshtar përballet me Korçën. Dikon ajo çështje e konsolidimit ani se Skënderbeu tha, jeton e preku pak para që largon çdo sezon një apo dy lojtar dhe i përforcon. Analizon, mendoj unë, gjykoj unë pikat më të dobta dhe din të godasi me një përforcim shumë të sakt, aty ku ato mund të kenë nevojë më shumë. Ndërkohë që dhe bërthama grupit, mendoj që është po e njëjtë. Mirë funksionimi i hallkave zinxhir të klubit, staf drejtues, trajner, president, ana ekonomike, ana financiare që është një faktor kyç në ecurinë e klubit, dhe faktor më të rëndësishëm në e qartë, një administrim i të ardhurave të çon në këtë lloj suksesi që ato janë. Dhe gjykoj që do ta vazhdojnë shumë gjatë këtë rrugtim. Ndërkohë që skuadrat e tjera si Tirana, Vllaznia, Partizani, Teuta, Tërbuni, unë kam thënë gjithmonë që nuk jam pro i largimit të pjesës dërmuese të skuadrës dhe afrimit të largimit masive të absolutisht jo. Jo rotacion skuadrës. Jo, jam Partizani. Sepse do shumë kohë që të konsolidohet. I ruajtjes bërthamës dhe vazhdon si funksionon ekipi, vazhdon si ecën vazhdon nga çuria e ekipit. Është qartë për të objektivat që ka klubi për këtë vit futbollistik. Pasqyra kampionati deri në këtë moment e ka treguar që Skënderbeu vërtet është ajo që thonë ju e meriton dhe jo më kot është në vendin e parë në tabelën e klasifikimit, por më pas shko Teuta, shko edhe Kuksi dhe këto Partizani kështu. Teuta le të themi le të prekim pak Teutën sepse këtu kam qejf të ndalemi çik më tepër. Teuta ka korrur 2 fitore dhe 1 humbje. 2 fitore, një mori në Vlorë, një në Durrës e mori kundrejt Vllaznisë më zgaboj. Në fakt ishte në transfert në Fije sepse ishte në fush asnjëherë sipas. Okej, pa rëndësi ka më përballë me Vlorën. Po. Fitoi ndaj Vllaznisë në Likodovana dhe më pas humbi 3 pikë në dëgjoj një sekond. Jo, të lutem, po ti referohesh moshës mesatare të ekipit të Durrësit është relativisht e re. Shumë e re. Dhe normalisht mendoj unë mund të mungoj eksperjenca në rasti konkret, sesa përgatitja fizike apo shtrirja e skuadrës për 90 minuta në fushën e lojës. Pra këtu kemi dy pjesë pak të ndryshme me njëra tjetrën, dy tablo, cilat ekipi mendoj unë që arrin të përballojnë një ndeshje, ta nxjerrin shumë mirë dhe pjesa e eksperiencës pastaj mendoj që do pak kohë të konsolidohet dhe shpresoj që të ruhet grupi. Mendoj unë me këtë grup që ka, domethënë mendoj që çdo kundërshtar do ket pak të vështirë përballjen me Durrësin, sidomos në ndeshjet brenda Nikodovana, mendoj që do nxjerrin shumë mirë, do arrin të marrin pikët e mundshme që mund të jenë brenda stadiumit, brenda fushës tonë. Por jashtë transfert pastaj gjithmonë do jetë faktori decisiv që do të përcaktojë ndeshjen eksperjenca. Si do duk ndeshja në Kukës? Ishte, të themi, të udhë një ditë keqe, por ishte edhe momenti më pak i përshtatshëm për të përballur me ekipin e Kukës, pasi vjen nga humbja me ekipin në Korçar. Në atë ditë nuk është se ishte të udhë që kemi parë në dy ndeshjet e para, nuk funksionoi domun përgjithësi gjithë tre partë nuk është se ishin ato që priteshin. Pavarësisht se ka lojtarë të ri, besoj kanë bërë një stafi drejtues me trajnerin dhe presidentin kanë bërë një ndërtim të bukur, domethënë duke nga gjitha rafaret ka lojtarë domethënë që janë me eksperiencë. Mos harrojmë se kemi Hodën, kemi Rizmanin dhe Mihanin, të cilët janë lojtarë të shtylla poshtë e ekipit. Janë tamam poshtë ekipit, por edhe janë lojtarë të cilët përveç se janë me eksperiencë, edhe në fakt mënyrë të themi frymëzim për lojtarët e ri, domethënë për që të ndjekin dhe po ta shohësh lojtarët që janë Teuta ka ekip shumë të ri, ka ekip energjik, ka ekip të cilët
jep atë çdo lloj çfarë dolloj në 90 minutë të jetë, nuk e shikon kundërshtarin. Po që me Kuksin të thash nuk është se funksionoi, nuk ishte tuta cili të ishim sur të, domun dy ndeshje para pam. Nuk ndoshta edhe ai kishte eufori, ndoshta kishte më shumë kishin marrë më shumë, ishin garkuar më shumë sa duhet. Me sa u pash ndeshin, me sa e ndoqa, gjykoj që tek ekipi i Kuksit diferencën pak a shumë e bën dhe lojtarët brazilian, cilët janë ka dy lojtarë shumë shpejt në krah dhe shumë fortë e Kuksit për këtë sezon. Po ti referohemi pikpamjeve apo po ti referohemi atyre lojtarëve, cilësive që ato kanë apo shpalosin fushën lojës, cilët ne arritëm të shohim, dominonte shpejtësia. Dhe po të kemi parasysh që brazilianët, domethënë armën më të fortë që kanë, dyluftimin me topin, domethënë tek e tek, driblimin, kanë shumë zhvilluar dhe normalisht bën diferencën. Të cilët kushdo lojtar i kampionatit shqiptar, mendoj unë, nga eksperjenca që kemi, e ka shumë vështirë të përballet. Edhe në ndeshjen me Korçën ishte, edhe në ndeshjen me Korçën në shumë aksione i vënë në vështirësi, mos themi se kishin raste të pasta, pavarësisht se fitoi me një cilësi shumë të lartë brazilianët, domethënë mendoj që ishin një zgjedhje e goditur e menaxherëve të cilët kishin bërë transferin e tyre. Duhet të kishte menduar ndryshe Magani përpara kësaj ndeshje, për të hedhur në fushë një skuadër të rreshtuar ndryshe, le të them, jo për sa i përket objektive që ai kishte për vendosjen e lojtarëve. Shiko, këtë nuk mund ta parashikojmë dot, por mund të themi që mund të ketë një strategji tjetër, le të them. Ekipi, shiko, ekipi vinte pas fitoreve dhe normalisht trajneri ekipi fitores nuk është se ndryshon. Mendoj absolutisht, mendoj që ai nuk kishte formacione. Nuk kishte çudi, nuk kishte çudi që mund të merrte një rezultat pozitiv atje. Pavarësisht përballjes apo pavarësisht rezultatit, mendoj që mund të garonte si i barabartë. Realisht i atill shkoi për të garuar si i barabartë. Pavarësisht lojtarëve brazilianë, disa gabime dhe disa momente që vendosën ndeshjen. Ndofta jo një ditë mirë ekipit turk. Ka përshtypjen se duhet të ishte treguar pak më finok Magani në këtë përballje. Për të marrë të paktën një pikë në Kukës. Gjithsesi, unë kam një shikoj, nuk është fundi, nuk është çudia më e madhe që lan 3 pikë në Kukës ose tash për zot një ekip. Ne mësuar edhe brenda lëmë të shkojmë më lart, vinin nga gara, vinin nga kompeticioni, vinin nga qartë. Është një ekip pozitive, relativisht më i mirë se ne. Nuk mund të mendojmë dot që është tash i fundi i kampionatit për 3 pikë. Domthonë çelloi një ditë jot mirë tuta. Mund Kukësi mund të fitonte me cilindo ekip me atë rezultat, ashtu si tuta mund të humbise me ndonjë ekip tjetër. Por se nuk është se ishte thjesht një ndeshje, ai kaloi. Domthonë duhet parë se çfarë do vim pas. E rëndësishme është që të përbërojmë ndeshjet vazhdim dhe është ekipi të tregojë atë. Është ndeshja rast me Tribunën, po në Durrës, e cila besoi rritet më shumë nga kesën, qoftë edhe emocionale, po edhe kanë për detyrë temi të për hir të tifozëve, luan fushën e vet, mbas fundit me Kukësin duhet të marrë një rezultat pozitiv. Ndikoi le të themi incidenti mes Malotës dhe Hilës. Shiko, unë kam vendosi gjykimi. Sipas mendimit tim, nuk është të thënë, pasi të dy ekipet u dëmtuan me, domthonë u elan me një lojtar më pak, por ajo që do të them unë, ndoshta nuk do të reagonte apo do të ishte treguar më finok Hilan këtë në këtë incident. Po nuk është se pati dashun falë temi. Nuk po them se kush kishte falë apo kush kishte. Po në momentin që ti jeni në dezavantazh, jemi një ekip i cili në letër është më fort. Jeni fushë në kundërshtare dhe ta lësh ekipin në ta më pak, pavarësisht se janë të dy ekipet, atë ti favorizon ekipin kundërshtar, duke qenë se është në avantazh, duke qenë se ka këto të themi lojtarë se sapo tham lojtarë të shpejt, ka ekipin që është vjen mbas gare europiane, atë në momentin ekipi më shumë dëmtohet ekipi i cili është themi Teuta se sa ekipi Kukësit. Sepse Kukësi ishte në avantazh. Ishte në avantazh, por edhe themi në letër ishte më i favorizuar. Ishte në fushën e vet. I krijoi probleme Maganit në rreshtim skuadrës. Absolutisht. Më pas largimit të Hilës na fushën. Ai ndej në atë moment domethënë kur do ndodhi incidenti, dilte me katën kuq, mund dilte Malota aty e kreu detyrën Hila. Nuk duhet të reagonte sepse në fund të fundit isha në çdo lloj ekipi, gjithë lojtarët. Ato që shpresojnë në momente të tilla, në incidente të tilla, në aksione të tilla të dëmtojnë ekipin, dëmtojnë ekipin kundërshtar. Gjykimi im, situata të tilla ndodhin në futboll, por mund të ishte evituar. Mund ta kishte evituar dhe mund të kishte ardhur dhënë ndryshime në rregull. Ti arrit edhe barazimi më në fund. Shiko, ajo ndoshta po nuk është, ndoshta mund të ishte edhe mund të ishte për ditë të vërtet. Mund mos shkonte të mund mos dilin të dy me të kuqe, po. Gjithsesi ishte vendimi i gjestit Malotës ishte i pafalshëm, le të themi. Ndërkohë që ata kjo që dhe pyetë drejt për drejt ndikoi gjykimi apo s'ndikoi gjykimin takimin mes Kukësit dhe Teutës. Shiko. Ndoshta ndikoi, themi rezultati veprimi i Hilës nuk ishte aq i rëndë sa veprimi i Malotës.
Kjo ishte ideja. Ajo që e tha Sharp, ajo që duhet bënte Hila mos reagonte. Nuk reagoi Hila. Sido që tjetë, arbitri pa diçka dhe da karton. Ka pa nëndra në arbitri. Ndoshta. Atëherë, ekipi Dursak mund të kthente rezultatin, nëse do kishte mund të mos ndikonte domethënë kartoni, por edhe mund të humbise përsëri, nuk është thënë. Kështu që deri në atë momente dhe diku ishë në më lartë ekipi vendor. Te u tani fill mbas ndeshjes me Kuksin, pikrisht gjatë kësaj fundjavë, do të luaj, do të presi në fakt në stadiumin Niko Davana, në shtëpinë e saj, do të presi tribunin. Një skuadër e ngriturisht, as le të themi, sepse edhe aty ka patur rotacion të madh përsa i përket plotësisht rotacion. Plotësisht, duar po fisë gjithë ekipi. Dyrata ka ngel nga ekipi. Si e parashikon këtë përballje? Çfarë duhet të bëjë Teuta për të arritur këtë suksesi? Sepse një 3 pikë do ta ndihmonte shumë skuadrën e Maganit për të ecur drejt objektivave. Realisht u kam besim që ato do dalin në një analizë të thellë dhe mendoj që mund të reflektojnë shumë mirë në këtë ndeshje. Po t'i referohemi ekipit kundështar me të dhënat që ka, me lojtarat organikën që ka brenda, mendoj që ekipi Durrësit në të gjithë komponentët është më lart dhe kam përshtypjen këtë anë pozitive që ka do ta shfrytëzojë atë ditë në fushën e lojës. Po t'i referohemi edhe reparteve, edhe individëve, dhe lojtarëve, mendoj që Durrësi është pak më lart. Mendoj, përfshi këtu dhe eksperiencën që kanë në Super League sepse është skuadër goxha e qartë. Dhe ekipi kundështar normalisht vjen me inferioritetin e të qenit, domethënë i ri në familje dhe normalisht mendoj që mund ta ketë shumë vështirë për ta kaluar këtë pjesë. Do të thonë që ndoshta do vendos eksperiencë apo edhe themi ke Teuta ka një ndërtanjet më të mirë për momentin që është Magani. Po që edhe ekipi Pukjano kurse këto më ka bërë gjë ndërhyje në merkaton. Mendoj që është momenti i eksperiencës për të bërë diferencë. Ndoshta ka krijuar një ekip lezetshëm, me Tiranën domethënë ishte një humbje, themi aksidentale, pasi bëri një lojë shumë bukur dhe ishte në disa momente ndoshta edhe në atë ndeshje ishte ndikimi gjykimit që vendosi fitoren e Tiranës. Le të themi një sezon i parë gjykimi Ani ka qenë në nivele të larta dhe të kënaqshme le të themi, por këtë sezon duket se arbitrat e kanë filluar shumë keq. Shiko, ka patur gabime që ka vendosur edhe rezultatin e ndeshjes. Jo vetëm një malas ndeshje Vllaznia me Partizani, Kuksi për mendimin tim, në gjykimin tim ndikoi drejt për drejt në rezultat sepse po ta analizosh thellë ka Jemini gaboi shumë rënd aty, por gjithashtu edhe Tirana javën parë fitoi në sajt arbitrit, le të themi. Me sa duket dhe si puna skuadrave që përmendëm më lart. Nuk janë konsoliduar akoma as arbitrat. Nuk janë të konsoliduar mirë ashtu apo. Shpresojmë të arrijmë shpejt formën sepse edhe kampionati, edhe arbitrat kanë vështirësinë që nuk janë konsoliduar mirë, nuk janë domethënë nuk janë përshtat mirë në këtë kampionat, në këtë fillim kampionati. Duhet pak kohë atyre të reflektojnë dhe të mos gabojnë në vendime të tilla. Megjithatë kam besim ke komisioni i disiplinës në federat, cili mund t'i domethënë mund t'ia tërheqë pak veshin le të themi dhe gabimet të tjerë më të pakta gjatë. Jo sot jemi në një moment që arbitra ka shumë dhe konkurrojnë shumë. Paktën vet personalisht njoh shumë arbitra të cilët garojnë për të qenë pjesë e Superligës. Superligës apo qoftë edhe kategorisë parë, kështu që është një shans i mirë që t'i jepet dhe atyre që nuk patën mundësi për të mos të shikojmë të njëjtat xhaketa të zeza çdo ndeshje. Po është një moment që mund zgjidhen arbitrat ka plot, domethënë kërkesa është shumë e lartë, domethënë dhe edhe mund ndrohen. Konkurenca e bën absolutisht. Hajde do të vlesoja Andi Koçin nga Durrës, i cili në shumë ndeshje të rëndësishme është ka qenë decisiv dhe po dhe shumë bukur mund të jetë afrimi i tyre mund të jetë shumë efikas. Absolutisht. Domethënë sepse nuk mund ta zgjidhësh dot gaboj me dashje apo gaboj pa dashje. Domthonë ato janë institucionet në federatë që merren me këtë punë, janë caktuara. Dhe ne lexojmë ndeshjen nga jashtë dhe shikojmë që një pjesë e gabimeve ka qenë me dashje. Do të paktën edhe me Tirani duket qartë që ato kanë një tendencë. Dhe po të referohesh një në ndeshjen Partizani me Vllaznin, ishte një prekje topit me dorë që për mendimin tim nuk kishte penalti dhe ishte sepse lojtari nuk po i drejtohesh po pa qartë po dilte në ansore në fundore dhe aq më tepër që topi shkoi në karambol me lojtarin tjetër, pra nuk pati të bëj fare me lojtarin i cili
Ajo ndikon rezultatin, plus edhe ndikon direkt rezultat. Po shumë shkëndan për të thënë për shumë minuta, por se gati 10 minuta nuk vazhdojnë ndeshin, por dhe do isha shumë kurioz se si arbitri mund ta interpretonte këtë penalti. Do isha vetëm ai, vetëm arbitri në atë moment mund ta gjykoj, sepse qoftë nga ana si tifozët Shkodranës, si ne që pam nga televizori, ishte diçka që s'është se do lloj gjë mund të ishte penalti dhe i kushtim nuk mund të jepesh. Dhe të parë ndisha shumë kurioz dia si justifikon këtë vendim arbitri. Si e ia kjo më vjola më pas tregon qartë që ai ishte një totalisht gabim, domethënë pse mund ta quash të gabim njerëzor, po s'mund duket se gabim njerëzor jo, mendimi im. Vlen për të pa pastaj se si do të procedohet. Jeton ti si mendon se mund të shkojë ekipi Teutës përgjatë sa fundjavë? Në fakt jam optimist për ndeshjen me Tërbunin. Ka ardhur në momentin e dur, le të themi pas humbjes Kukës. Ndoshta ishte ekipi më i mirë që mund vinte për ndeshjen me Teutën. Atëherë them që Magani ka një ekip relativisht të lirë, por ka një ekip gojat, themi, për mua është një ekip që është ekip simpatik. Është ekipi i cili luan, është ekipi i cili ka energji. Pavarësisht humbjes me Kukësin, besoj që me Tërbunin do. Kush vë humbja botë sa dha? Absolutisht. Pa me ndeshjen me. Është një ndeshje, atë një ndeshje mund ta humbas ku diun. Ke shohim Juventusin e madh që bazon me Kievun në Torino. Do ta prekin pak pas, vetëm një pika Juventus. Absolutisht. Nuk po do të thoj këtë që me ndoshta ishte kundërshtari më favorit, më i miri, mundshëm që të jepte të utës atë të fatat në ndeshje. Mund të bëhet ekipi Durrësit mbas këtë humbje. Terapia më mirë ka mbështetjen e tij. Teuta nisi shumë mirë, nisi shumë mirë kampionatin edhe mund të ishte pavarësisht edhe pse vëre humbin është përsërisht me 6 pikë. Vit rresht që Durrësi nisi shumë mirë kampionatin. Shikoj, kam përshtypjen se vetë sa vit sezoni, ky sezon është më ndryshe, pasi ka katra një tjetër kanë një ndërtrajnim më të mirë aktualisht themi që mund të kemi në tregun shqiptar, ka afru lojtar relativisht i mirë dhe punëtor. Mund të them më shumë punëtor sesa themi të kapim atë të mirë dhe me emër. Jam i bindur që lojtarët që janë aktualisht në dispozicion të Teutës gëzojnë një formë shumë të mirë fizike. Faktikisht kjo është vërtet. Duke referuar dhe moshës, infermeria është e boshatisë, le të them. Duke referuar moshës, kanë goxha është një sukses në vetë i stafit drejtues, të cilët e mbajnë infermerin gjatë gjithë kohës bosh. Pra traumat, dëmtimet nga ngarkesat nga faza përfitore janë zero. Faktikisht tregon që ekipi stërvitet shumë mirë. Është një tregus shumë i mirë kjo dhe për stafin drejtues dhe për faktin se kanë dispozicion përgatitësit atletik më të mirë të Shqipërisë. Dhe është ajo që për ju po thoni dhe unë do ta përforcoj akoma më tepër mendimin. Nuk desha të dal me ka 6-7 sezone që të gjitha skuadrat në Superligës gjatë fillimit të kampionatit krijojnë probleme në dëmtime për shkak se kanë mbi ngarkesë le të themi gjatë fazës përgatitore, do të thotë që kjo nuk ndodh. Mos llogaritja mirë ngarkesave të çon në trauma dhe dëmtime. Çon në trauma. Po. Kjo është shpreha më e mirë mendoj unë, sepse duke llogaritur ngarkesat mirë asnjëherë nuk kemi trauma të sportistit. Gjithmonë mbi ngarkesat të çon në stërmundim, si rrethoj e stërmundimit vijnë dëmtimet. Do kjo gjikoj unë që është më e drejta. Dhe fakti që lojtarët domthonë janë në formë shumë të mirë, tregon që cilësitë fizike atyre do ato gëzojnë cilësi fizike shumë të mira. Dhe lojtar relativisht moshë shumë të re, 22-23 vjeçar. Po pikërisht dhe nuk gjykohet çalimi i ekipit në përgatitjen fizike. Çalimi i ekipit, mendoj unë, vlen pak për të theksuar pjesa e të qenit më experience, më i rrafur me tapetin dhe për të përballuar kundërshtar cilët kanë një përgatitje apo një nivel të ndryshëm. Ai është ai thashë, Teuta ka bërë një dësorje të bukur themi të experience me energji. Magani ka thënë se unë nuk kam asnjë nuk tentoj të marr emra, marr lojtar punëtor, marr lojtar të cilët japin në fushë dhe jo kanë emrin. Edhe një plus tjetër, gjykoj unë që trajneri i shquhet për shpirtin e lartë të garës, për motivimin, kusht e përgatitjen. Dhe kam përshtypjen që mund t'ia transmetoj ekipit, domethënë në mënyrën e vet. Kjo është arma më e fortë e teknikut Magani. Dhe është një tregus shumë i mirë kjo që mendoj që mund t'i vlej dhe mund ta përkthejmë pikë. Sepse kampionati dihet formula kush mbledh më shumë pikë ka suksesin. Le ta lëm pak pas, të kalojmë pjesën e dytë të emisionit, do të flasim pak për ekipin ton kombëtar, i cili në datën 8 tetor pret Serbin në Elbasan Arena, një ndeshje të decisive për kujdesin tan. Ndërsa 4 ditë më pas ne udhtojmë drejt Armenisë për të luatur me vendas të atje në ndeshjen për mbylljes të këtyre eliminatorëve. Shqipëria le të themi ani holli një hap të gabuar ndaj Portugalisë, ndonse të gjithë menduam
dhe nuk na u besonte edhe ditën e dytë mendonim se ne kishim marr barazimin. Ndërkohë që në sekondën në minutën e fundit të kohës rregull, të kohës shtesë le të themi, u ndëshkuam. Si presim ani këto dy ndeshje? Dhe sa mundësi është të pyetja direkte, ka Shqipëria duke përjashtuar këto dy ndeshje që lan pas për të shkuar direkt e para ose e dyta e grupit në Francë? Atëherë ne bashkë nga kjo studio kemi diskutuar mundësitë e ekipit tonë kombëtar, domethënë për arritjet dhe ecuritë. Mendimi im personal, gjykoj në lidhje me ndeshjet me Portugalinë apo me Danimarkën, të paktën me ndeshjen me Danimarkën, gjykoj unë, mendoj, patëm një shtrirje të skuadrës në fush, domethënë shumë të mirë, pavarësisht gabimeve apo defekteve të cilat nganjëherë dhe fati, domethënë lloj lojës, Brazili dhe gabor të tilla. Por që të pretendoj me një skuadër në këtë moment që jemi aktualisht, gjykoj që duhet të organizohemi në të gjithë drejtimet. Që do të thotë, ekipi tenton të rindërtojë një lojë nga krahët, që normalisht për një pjesë duket efikase, për një pjesë tjetër jo. Tenton të mbrohet, domethënë në blok shumë mirë dhe arrin deri diku. Por kur të diskutojmë mbrojtjen e ekipit, mendoj që duhet të kemi parasysh gjithë komponentët mbrojtës. Sepse normalisht po ti referohemi danezëve, nga goditje standarde, domethënë pothuajse dolën fituan, jo fituan gjithë gjitha, kërcënuan shpesh. E kam ndjekur ndeshjen nga afër dhe asnjë dy luftim i ekipit ton kombëtar nuk u fitua. Të gjithë u morën nga danezët. Madje në shumë raste ishim me fat. Pra një armë fort që ato e shfrytëzuan dhe na vënë në vështirësi pavarësisht fatit që nuk psuam gol, që nuk morëm gol. Edhe forma e shkëlqyrë të portierit. E qartë, e Berishën absolutisht. Ndërtimi i skuadrës, do më thënë, lë shumë për të shiruar gjikojon në mes në fushës. Sepse humim shumë shpejt topin. Nuk mundemi do të ndërtojmë një aksion. Do është ta mos aprimi mehës, është një i ramës, do të dalë dhe ke emrat konkret, po gjikoj në tërsi. Parim, do në tërsi skuadrën. Mendoj që në Danimarkë, po trajneri bërë një zgjidhje shumë të mirë me ndryshimet që bëri. Dhe faktikisht ndryshimet ndryshon rrjedhën lojës dhe ishin të goditura. Rezultuan efikas. Mëse të goditura. Përsa i përket ndeshjen me Portugalinë, mendoj që duhet ta kishin fituar atë ndeshje, sepse normalisht në minutat e fundit ne ishim pak më lart. Çdo skuadër kur shikon që rezultati po shkon drejt barazimit, marrën si pike, nuk mund të humbim do 30 sekonda të marrim një gol. Eksperienca në këtë mes, mos përqendrimi i lojtarëve, apo një gabim direkt i lojtarit mbrojtës, Lerik Cana, normalisht mund ta kishte evituar atë largim të topit në një mënyrë tjetër, sepse kam përshtypjen nuk... Qofte ta çonte topin tribun, s'kisha si lloj problemi. Jo, edhe këtë nuk mund ta themi dot, sepse nuk na lejon edhe profesioni që të goditë topin tribun, diçka jashtë, por me ndeshjet që i kam vizuar, me eksperiencën që ka, mund të bënte një zgjidhje tjetër, por jo atë zgjidhje që bëri, të cilin e dorëzohet top, domethënë me një gjys pasimi, por rezultoi fatale. Disi me fat sot topi se sa të ishin kënd. Jam dakord deri këtu me ty, edhe pse normalisht nuk thua të kështu. Dakord, po përdor tema të gabuar, po gjithsesi në tribun domethënë, po mendoj që mund të kishte bërë një zgjidhje tjetër. Sepse ishin fiks 30 sekonda për të mbyllur ndeshjen. Ndoshta edhe mos afrimi në kohë i sulmuesve që ishin domethënë në fund të zonës. Dhe nuk ishte duke u referuar si zona domethënë zona e rrepsisë, zona ku ishin gjithë lojtarët danë, portugezë ishte bosh. Le mos ta marrim mani këtë. Të lutem ta mbaroj. Të përmenda ndeshjen Danimark, kutisi skuadër të gjithë dy luftimet i humbe. Dhe normalisht për të analizuar një ndeshje, ka përshtypjen nuk është diskutuar, është analizuar absolutisht po. Por, ideja ishte që si t'i evitonim këtë goditje. Pra, jo t'i adhuronim ne kundërshtarit. Pra, ishte një moment që është mundësia më mundur dhe më t'a evitojmë këtë goditje këndore. Por, gabimi ishte dhe më fatal cilët ne adhuronim kundërshtarit një goditje t'ilë. Sepse me aq pak sekonda, mund të përdorje faula taktik, mund të përdorje mbajtjen e topit në zonat e vdekura. Jo, mbajtjen e topit në zonat e vdekura, cilat mund të japësh kohë, domethënë sekondave të ecim përpara dhe mund dilim me një pikë shumë të kënaqshëm në ndeshje. Dhe ta kishim vënë Portugalin nën presion për të fituar me dojë mos me Danimarkën në Lisbon. Dhe mos harrojmë një fakt tjetër që ekipi jonë kombëtar gjithmonë kur gjendet në befasi, mbrojtja, reparti mbrojtjes, gjithmonë ka vështirësi shumë të mëdha.
po ta vëshërën, do më dhëmë portugezi doli disa herë në kontra sulm dhe na vuri shumë vëshësi. Fatin në minutën e 60 diçka e tillë, nuk na dëmtoi me gol. Me parabolën. Me parabolën që mund ta kishte kthyer në gol. Jeton si e pret ndeshjen me Serbinë në Elbasan Arena. Ndeshja e parë shkoi shumë keq dhe ne kishim parashikuar edhe në këtë studio që gjërat nuk do të shkonin mirë. Si pritet kjo ndeshje e kthimit? Përveç atmosferës që do jetë në Elbasan Arena, shpresoj që të mos ketë incident apo mos përsëritet ajo Beogradit. Pavarësisht se do ketë masa sigurie, do ketë kontrol. Sa dy masa dhe sigurisë janë marrë që në këto momente sepse çdo bilet po shitet me emër mbi emër. Çdo individ do ketë kartën e identitetit. Dhe nuk besoj që do ketë probleme. Shpresoj mos ketë. Shpresoj mos ketë. Edhe probleme dhe incidenti edhe në Beograd edhe nga jashtë stadiumit, nuk janë nga stadiumi. Po, edhe për më tepër plisat e Kosovës, të cilët njihen si tifozë më të zjarrt, ultrasit e ekipit tonë kombëtar, kishin bërë deklaratë kujdes, duhet të kemi kujdes. Sepse humbja e humbja na i shkatron gjithë ndeshjeve, domethënë është kapitullon edhe ëndra ekipit. Ne shpresojmë që në fushën e lojës të japim maksimumin dhe të jemi në atë ndërcinë e duar, pasi ekipi serb në emër edhe në cilësi është shumë më lart se sa ekipi jon kombëtar. Mos themi që në grupin tonë ishte themi për ashtu disa lojtarë të Portugalisë, ishte ekipi me shumë lojtarë më të mirë. Ata që do bëjnë ekipi serb themi mbytur të mbyt. Po është edhe inati i ndeshjes së Beogradit dhe besoj do luajnë me themi me siç e shpreh me shpirt, si është përpërish punë në Shqipërisë, sepse në ndeshjen me Arminin dolën nga zona e ftohtë, ndolën nga se ishte me minus. Por që besoj do japin maksimum në fushën e lojës. Shpresoj që të njëjë gjë bëjnë lojtarët tanë dhe të kenë atë përqendrim, mos bëjnë gabimet të cilët bën në ndeshjen me Danimarkën në shumë raste, ashtu edhe me Portugalinë. Me Portugalisë. Sepse një gabim tillë janë letatë se janë letatë cilët e shuzan maksimum rastet tilla. Në anën matematikore si mendon se mundse duhet të veprojë Debiazi edhe ekipi ynë kombëtar. Në këto dy takimet e mbetura duke marrë parasysh edhe faktin që Danimarka luan në Lisbon. Jo, deshën e saj të fundit. Mundësitë janë dy. Në rast konkret ekipi i Serbisë ka dy mundësi. Për të marrë pikët dhe për të nxjerrë atë inat të asaj të ngjarje që u zhvillua, cilën ne kemi diskutuar këtu në Beograd, dhe mundësia tjetër është për të promovuar ekipin kombëtar me lojtarë të cilët mendon t'i afrojë. T'i japë një mundësi për shembull në këtë ndeshje sepse ka përshtypje. Nuk besoj se do gjej ndeshje me Shqipërinë, nuk do zgjedh Shqipërinë për të promovuar lojtarë. Jo, shikoj. Ishte shumë mirë kështu, po nuk ka përshtypje se jo. Jo, të çon logjika. Ne shpresojmë që ata që mund promovojnë mos promovojnë pikërisht me Shqipërinë, se do ishte problem. Të çon logjika thjesht në këtë mendim, në këtë perceptim. Por mendoj që nëse ato do të bëjnë këtë zgjidhje, kanë përshtypje një ide shumë mirë për ne. Të cilat ato pjesë lojtarë që i kanë të grumbulluar klubi, mund t'japin një shans për t'u aktivizuar dhe ne mund të marrim atë që duam, mendoj personalisht. Pastaj pjesës tjetër, me gabimet që u shfaqin në dy ndeshjet e fundit, trajneri ka përshtypjen që mund t'i evitojë ato mënyrat e sidomos pozicionet goditje të topit standarde, të cilat ekipi jon kombëtar i vuan. Edhe rastimi mbrojtës së shumë nuk ishte në... Ndonë se kemi lojtar shtatë lartë... Në linjën e vetë. Jo, realisht në ndeshin Danimark mbrojtësit, dhe më dhe në ekipin tërsi, dhe më dhe në dëtyrat mbrojtës se u tërgua shumë i sakt, por realisht reparti mbrojtës u tërgu shumë decisiv. Dhe më dhe në pothuj se në gjithë dy luftimet, dhe më dhe u tërgu i sakt. Dhe fakti tregon që nuk morëm gol, do thotë që ishim shumë lartë. Gjithë ekipin dëtyrat mbrojtëse. Kurse në ndeshjen me Portugalinë ne diskutuam domosdoshmë gabimet që ishin të pafalshme dhe mendoj që në ndeshjen me Serbinë mund t'i evitojmë këto gabime, mund t'i evitojmë shumë lehtë, por ajo që është kryesorja më tërëm pak dhe trusnia e ambientit që do të krijohet, atmosfera, një dhe me dojmë mos marrja e pikëve. Kjo do të jetë kam përshtypjen vendimtare në këtë ndeshje. Serbia do luajë thjesht për bën ndeshjen dhe mund të vazhdojmë të kemi presionin e madh të tifozërisë, presionin e madh të marrjes pikëve, nuk mund ta anashkalojmë as të parën as të dytën ka përshtypjen. Këtu mendoj që do të duket qartë dora e trajnerit, të cilën ne të gjithë si kombe kemi ngritur kaq shumë. Kjo do jetë ndeshja e tij decisive për të parë se sa mund ta drejtojë ekipin në një moment kritik. Pra, ndeshja më së si mund ta drejtojë këtë skuadër në këtë moment. Është një moment kritik apo jo? Për të gjithë ecurinë e ekipit kombëtar dhe për të parë trajnerin dhe për të parë më mirë trajnerin në këtë situatë vështirë. Je thon?
Ajo ndeshje jam dakord jam me atë që është besoj ndeshja do vendoset nga trajneri. Se si do përgatis ekipin, si do rreshtoj ekipin, por dhe çfarë ngjitje do i kaloj ekipit. Sepse ekipi serb vjen pas një lloji objektivi, nuk ka asnjë ngarkesë. Ndërsa ekipi i jon kombëtar do ketë gjithë ngarkesën e mundshme, qoftë nga ana e tifozërisë, por edhe marrë spika. Sepse një humbje apo barazim me Serbinë do të ndikon të gjitha, sepse nuk e di se si do shkojë ndeshja me me Armeninë, apo si mund të shkojë edhe ndeshja me Portugalinë, sepse nuk është habi që Danimarka të fitojë në Portugali, por derisa fituam zënë, nuk është habi që të fitojë ekipi danez. Kështu që një barazim i ekipit danez në Portugali do na bënte detyrueshme një fitore. Kështu nëse nuk marrim, nëse nuk marrim fitore brenda në fushën tonë, me ekipin serb ndalikon shumë gjatë në ekipin anë. Pasi ekipi do të ishte çështje ambitore, Danimarka të barazonte në Portugali dhe ne të fitonim kundra Serbisë dhe të kualifikohesh automatikisht. Ajo pastaj ngelet për të parë në fushën e bletë, por ajo çka dua të them unë se është ndeshje, do jetë ndeshje shumë e vështirë, të cilat besoj do vendos, shpresoj mos vendos nga momentet nga epizodët, por që në sem që do zgjidhin në momentet. Jo, nuk është se do ketë lojë shumë fizike, do ketë lojë shumë ashpër, pasi shuan lojtarët e kombëtarës serbe për lojë fizike dhe për lojë të ashpër. Dhe janë shumë të fortë në dy luftime. Mos harrojmë që janë lojtarë të cilët luajnë në kampionatin anglez. Ani më mirë të marrim 3 pikë ndaj Serbisë apo më mirë të përqendrohemi dhe të mbledhim të gjitha forcat për t'ia marrë Armenisë, duke marrë parasysh faktin që është pak më e dobët, le të themi, se Serbia si skuadër. Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet. Dhe nëse nuk mund të gjykojmë dot, domethënë që të përqendrojmë forcat tek Armenia dhe të shfrenohemi tek Serbia. Mendoj që çdo ndeshje ka rëndësinë e vet dhe pikët janë të domosdoshme edhe në Armeni dhe në Shqipëri, domethënë këtu në vendin tonë kundra Serbisë. Domethënë të dyja ndeshjet janë decisive dhe nëse do të arrijmë marrjen e pikëve do jetë sukses shumë i madh. Jo, nuk është se ekipi Armen ka, nuk është më i dobët se ne, jo, absolutisht, sepse ka edhe ekipi Armen ka lojtarë shumë shpejt, ka lojtarë të cilët bëjnë diferencën në zgjidhjen ndeshjes. Mos harrojmë që ka lojtarë të mundit, ka lojtarë të cilët luajnë në Serie B të Italisë, pavarësisht se Serie B ka një nivel, ka lojtarë të cilët luajnë në Francë, ka lojtarë që luajnë në kampionatin belg me Anderlecht, kështu që nuk është se ekipi. Por realisht për momentin ekipi jon ka më cilësi. Absolutisht, përdesa, çka. Por duhet të kujtojmë ndeshjen e Elbasanit, se na favorizohet në ndeshjen e Elbasanit. Që doli lojtari armen me të kush dhe në atë moment themi deri diku, pavarësisht për kërkonim golin, ai ishte vendimtar në fitoren tonë. Nuk është se edhe në Shqipëri Armenia bën një lojë shumë të bukur dhe madje edhe në fund, pavarësisht se kalon në avantazh, mund të na barazonte. Mos harrojmë në minutën e fundit ishte rasti pasi Armenia se cili shkon në. Megjithatë, kam besim që mund të marrim rezultat pozitiv në Armeni. Në Armeni? Nga përbërja e ekipit, domethënë kemi gjithë shanset, gjithë mundësitë që mund ta dominojmë dhe mund ta fitojmë ndeshjen. Unë shpresoj që të ndodhë kjo që të ndodhë me Armeninë, që ekipi Armen të provojë lojtarë të rinj dhe të bëjë eksperimente me Shqipërinë. Do sa kjo mund të ndodhë, sigurisht. Se edhe në nëse kjo provë bëhet me ekipin serb, ta sigurojë që lojtarët e cilët janë rezervë do luajnë më shumë se sa ekipi i parë. Dhe mos harrojmë që lojtarët rezervë janë lojtarë të Serie A të kampionatit francez. Ky 3 pikësh në Armeni mund ta shërbejë edhe nga ana psikologjike për të qenë më të qetë. Për të qenë më ja, është ndeshja parë faktikisht në Elbasan. Nëse ne mbyllim punët në Elbasan, atë do ndeshja me Armenin është ajo temë është miqësore. Është një ambitor. Është thjesht miqësore. Le dalin si dalin, nuk ka asnjë problem rezultati. Nuk na shërben. Mendoj që ne varemi tashmë edhe pak tek ndeshja e Lisbonës mes Danimark mes Portugalisë. Sepse ne rezultat pozitiv i danezëve na bën të durueshme dy fitore. Pra ne po vëllai domo lart. Te për ekipin e tokomtar në arkun e 4 ditëve, duke marrë parasysh që ti japësh maksimumin ndaj një Serbie në vendin tënd dhe pasat le të themi në një mënyrë edhe akmarrje ndaj ekipit serb. Ndoshta ne mund ta afrojmë dhe mund ta perceptojmë në këtë mënyrë, por ndoshta ndeshja mund të jetë shumë e qetë dhe mund të shkojë nga dyshë nga shpritet. Nuk është, shikoj. Ndoshta rrëdhoja e gjërave, ndoshta edhe ajo kalimin e disa shkallë, zhurma që u bën, ndoshta mund ta ndryshoj edhe kompletet shfrinë në ndeshje. Kjo do ishte për të mirë futbolit, sigurisht, nuk është gjë të keqe, ishte thjesht shumë mirë. Por megjithatë ne kemi maksimumi edhe 4 ndeshje janë. Duke marrë parasysh edhe play-offin, sepse automatikisht ne ndodhemi në play-off. Nëse do ekipi më i tretë më mirë, nuk është sepse ne favorizohemi nga që kemi. Duhet të marrim rezultate pozitive në të dyja takimet që dalim me treta më e mirë. Megjithatë rrugtimi kryesor i ekipit kombëtar është marrja e 3 pikëve të para.
ajo duhet përcaktues vendimtare për të parë ecurinë më të ishme të ngjarjeve. Që mendoj, domethënë me potencialin që kemi me një mirë menaxhim të 90 minutave mund të na çojë rezultat pozitiv. Duke pas parasysh dhe mënyrën e shtrirjes së ekipit në fushën e lojës, një mendim im personal do ishte vetëm përgatitja e ekipit nga ana psikologjike dhe teorike në mirë vendosje përse I përket pozicioneve standarde, cilat ne realisht jemi të thyeshëm. Gjendja psikologjike do të jetë vendimtare në të përballë jo pse morëm golin nga pozicion standard, por duke pas parasysh të ndeshjet e tjera, e thash më lart që nuk arrim dot të dalim fitimtar në dy luftime. Në sa gjelë gjithjetë dhe verset, ti urojmë komptarës tonë të futbolit suksese në dy përbalet të arqme dhe Andra letë vazhdoj për shkuar për turtuar drejtë Francës. Shpesëm mos gjelë dhe mëndër. Qeshore në arqëm, edhe kam përshtypje se ne do t'jemi në Francë. Sepse po t'kesh parasysh, është kryera një atmosferë shumë, një trysni shumë e fort. Faktikisht, mua po më gacmon dhe desha ta bëja këtë pyetje se si do ndihen shqiptarët në rast të një skualifikimi të ekipit të lojtar. Këtë desha thosha, është kryera një loj atmosfere, ku do në ambjente, do më dhënë flitet me një eufori shumë të madhe, do më dhënë... Kemi kryera të bindje që ne kemi pranë. Eshte e parë që jemi ka shafër një kualifikimi. Dhe kjo nuk ndodhë dhe më Shqipërinë, gjithë trevat shqiptare. Do më janë gjithë, ka një dëshirë shumë të madhe. Si të mos desha me Sërbini I bashkoj shumë trevat shqiptare. Kjo ishte ajo me... Do është ajo ndeshje bërimis, pasi së gjojët pak atë patriotizmin e disa lojtarëve të cilët nuk përpranonin të vinin në ekipin kombëtar. Po, ata si situata është krejtë ndryshë, është e qartë, thonë. Po, mos harrojmë që kemi një Island e cilë është më pak se gjysmë e Shqipërisë, është kualifikuar me pikë plota dhe me kundështarë si Turqia. Zotri, leti urojmë kombëtarës suksese në këto dy përballje dhe të letë ndalemi pak tek në këtë pjesë të fundit të emisionit të kampionatet europiane, të kampionatet e shteteve në Europë. Fillimisht leta fillojmë me derbin Milan-Inter, I cili djenë darke u fituan nga skuadra Zikarter, me gjitha të që një përbalje super, I ka munguar kampionatit, apo derbit Madoninës nëse nuk ka boj ani, kjo përbalje ka qashë. Komentatori sa një gjithë bukë në film të ndeshë, sa të paktën është një në këtyre emrat, një në këtyre letarë, një në këtyre ato temi, që do të mund të jenë ikonë të cili mund të bëjnë derbin. Pasi në 2-3 vitet e fundit, si Milan apo dhe Inter kanë qenë theme ekipe... Ashtë para qitur me jerë pa kualitete. Nuk ishin kualitete, po dhe nivelli, jo vetëm në ndeshën në derbin, po dhe në ndeshën në vazhdimë në kampionatet. Bërëm ishte në ndeshën shumë bugin, në ndeshën cilë besoj, përvërsisë u fituan nga Inter, ishte në pak më shumë në presi ekipi I Milanit. Kërëve më shumë raste, humbi disa raste të pastra Luis Adriano, kishte, temi, një sulmus tjetër, më I ftohtë mund të themi mund të shkojë rezultati 3-0 në favor të Milanit. Rikthimi I Balotelit? Balotelli është Balotelli. Nuk është se ai Balotelli I cili luante me Interin, I cili luante me Cityn apo ku diun me Liverpoolin, ai besoj ndoshta bën një ndeshje të mirë dhe të djallos 3-4 të tjera. Është lojtar I cili vendos, është lojtar shumë potent, është lojtar I cili ka goditje standarde dhe goditje do të themi nga çdo pozicion I fushës. Por që është lojtari I cili të trinë mbalt. Shiko, përsa I përket ndeshjes, do të shtoja diçka, përsa I përket ndeshjes mërmshme, pam dy skuadra të cilat mënyra si e kërkonin golin nuk kisha dakord fare, sepse u tentua gjatë gjithë kohës me goditje jashtë zone. Do të thonë goditje nga zona 16-qes, do të thonë në sfushë, që për mendimin tim disa goditje mund t'u evitonin, mund t'u kthenin në pasime, cilat mund I shërbenin ekipin. Mund të shërbenin ekipit. Po jashtë zone, do të thonë disa vertikalizime topit që nuk dhanë frute dhe nuk e di pse kërkonin atë mënyrë. Ekipi, lutem një sekond, lutem. Dhe ajo që më bëri përshtypje, niveli I lojtarëve që pothuajse I barabartë. Nuk pam në të dy kampet. Nuk pam po qartë në dy kampet. Parë se dominoi pak Milani në qarkullimin e topit, në marrjen e hapësirave, do të thonë zënien e territorit, në shtytjen e skuadrës përpara, më mungoj ai elementi I cili të pashë disa raste kur lojtar të ri, domethënë lojtar të jo shumë të afirmuar, me një të
shprekur, domethënë, ajo është kryesorja në futbollin italian, domethënë fitimi i faulit, domethënë po fitimi metrave. Fitimi metrave, po nuk pashin jetar të cilit bënë një stallën, bënë një driblim, bënë diçka të bukur domethënë, të tipit po kujtojmë në fakt të shikoj, në kohën e Shevchenkos, do nisja në kohën e Zedorfit, lutem një sekond. Në kohën e Ronaldos fenomenit kur aktivizonin, mora këto emra sepse kanë luajtur për këtë skuadër. Më mungon kjo pjesë. Pash lojtar pothuajse të barabartë. Dhe Balotelli, domethënë që përmendim tim ka probleme me veten, nuk dha domethënë thjesht një emër që i kamufluar më shumë nga mediat sesa realisht në fushën e lojës. Tregon fushën e lojës. Dupo, po të shikosh dhe kam përshtypjen Balotelli domethënë po të lexosh këto revistat domethënë më tepër e shef në pjesën e showbizit sesa në anën profesionale si një sportist për të shërbyer skuadrës apo klubit ku ai është. Ekipi ky është problem, kam përshtypjen që vjen nga faza e embrionit, nga faza e rritjes, zhvillimit apo marrjes së jo, do të thotë te pjesa e hapave të para të sportit, spektaklit do të thotë këtë. Inter largon tre fantazi si Shaqirin, Hernanes dhe Kovacic dhe afron me ka afron Filipe Melon dhe në mesfush të rreshtuar kemi në fush Medel, Guarin dhe Filipe Melo, cilë janë shkatruas. Dhe ka si fantazie, a pikërisht çfarë fantazie mund të shikosh aty? Pra më kupton, nuk kjo është ideja ajo ndesh. Ndoshta ajo diçka ajo gjë. Ndoshta filozofia e Interit, duke qenë se sezoni shkuar kishte me fantazis, kishte me driblime, kishte me ekip që bënte lojë të bukur, nuk arriti rezultate. Ndoshta si vjet e provojmë me muskuj. Provojmë letar që janë shkatruar, me letar potent dhe ishte pikërisht kjo gjë që ekipi i paktën, ekipi i Interit me Guarin apo edhe me Filipe Melun që tentonte nga jashtë zonës të godit support. Do të më bëri përshtypje kjo, do të gjithë goditjet nga jashtë zonës. Po që edhe goli erdhi nga një goditje tillë. Domthonë, tash i djush Guarin është tipik i lojtarit i cili merr kraun ose domthonë në momente specifike godet nga jashtë. Dhe shumë rrallë golet e Guarin janë në zonë. Po them shumë rrallë. Ai gjithmonë godet nga jashtë dhe ka një goditje potente. Po është lojtar tipik i këtyre goditjeve. Në disa raste mund të evitonin, mund të fusin zonë me pas me dobël pas, mund të bëjë një, domethënë diçka që mund të ne kishim edhe Luis Adriano i cili u fut 5 herë, domon doli tek për tek me portierin dhe nuk realizoi as nuk domon as godit, mos as godisë portierin sa. E njëjta situatë ndodhi edhe me Icardin apo ja. Ishte një, po them që Milan kishte më shumë raste. Milani i doli disa herë përballë portierit. E dominoi lojën dhe përqindja e marrjes topit ishte pak më në favor. Por ekipi, domthonë ekipi i Interit ishte më cinik dhe ai vendosi goli i Guarin, domthonë që nisi nga kundërshtimi dhe forca dhe ndoshta edhe eksperjenca ndaj mbrojtësit. Me fitoren e brendshme Interi është ngjitur në kuadrin e 9 pikëve. Fitoret kanë qenë minimale, por gjithsesi pa shumë bujë, por megjithatë Interi ka fituar pikë të plota. Është në krye të tabelës së klasifikimit dhe ndjek Kievo me 7 pikë. Torino më pas me 7 pikë, me 7 pikë është edhe Roma, Milani ka vetëm 3 pikë, ndërsa Juventusi e ka nisur shumë keq këtë kampionat, në 3 ndeshje ka arritur ekipi i Juventusit, zonja vjetër si që quhet ndryshe në Itali, ka arritur të grumbullojë vetëm 1 pikë në 3 ndeshjet e fundit. Në 3 ndeshjet e këtij kampionati le të themi. Një analizë shumë të shkurtër, por me ndonjë fjalë. Po shiko, në kampionat normalisht pikët janë kryesore. Nëse ne do të marrim pikët, po të referohemi mbledhjes pikëve, atëherë do të shohim suksesin përpara. Fakti që ekipi i Interit arrin të marrë pikë të plota edhe pse me rezultat minimal, është tregues pozitiv. Sigurisht. Sepse fundja fare pikët i ka marrë dhe vazhdon ritmin. Në rastin e Juventusit, mendoj që një moment ndoshta jo i përshtatshëm, i favorshëm për skuadrën, një moment jo i mirë, por që domethënë është fillimi i kampionatit dhe bëm nuk mund të analizojmë dot thellë gjendjen e ekipit apo lojtarët që ato kanë. Në moment jo i mirë, ndoshta me pak kujdes, ndoshta me pak, domethënë fundja fare mund të ka 33 javë të tjera, ka 33 ndeshje në shumë ndeshje. Për të por gjithsesi e tregon a Juventus në këto 3 ndeshje të parë ka treguar që nuk është ai Juventus i viteve të shkuara. Po mbase ka hequr ka larguar 3 titullarë siç është Tevez, Pirlo dhe Vidal. Po shiko se ka afro, nuk është se edhe emrat afro nuk janë më pak, po ndoshta është edhe fillimi i kampionatit, ndoshta duan edhe kohë të përshtaten me ekipin. Ndoshta mund të jetë një se ka afro Hernandez, ka afro Cuadrado javët në vim, domethënë duke u ngritur dhe nuk mund ta gjykojmë dot për kaq pak kohë. Është në restart e sipër kampionatit. Në restart e sipër, ndërkohë që Borussia Dortmundit në kampionatin gjerman le të themi kryeson Borussia Dortmundit me 9 pikë, ndjekur nga rivali i përjetshëm, s'kishte si ndodhte ndryshe, Bayern Munich me 9 pikë. Para që më bë përshtypje është fakti që Borussia Dortmundit ka rilindur deri ku. Ka rilindur se duke marrë parasysh edhe sezonin e zhgënjyes të 20 vjeçmi le të themi. Shko futbolli në Gjermani po gëzon një moment shumë të mirë. Skuadra Bayernit
skuadër e përjetshme, skuadër domethënë që mban peshë në pothuajse në gjithë Evropën dhe normalisht gjykojmë që është një moment ku skuadrat mendojnë që domethënë atje ka pak domethënë mos gaboj, domethënë pak më është java mos gaboj e tret dhe pothuajse domethënë janë domethënë hapat e para ku skuadrat ndoshta normalisht ekipi i Borussias domethënë mund pak më mund të ketë treguar diçka më shumë, pak më lart, domethënë mund të jetë më mirë për momentin dhe i gëzohet atyre pikëve të marra të plota. Por mendoj që Bayerni domethënë mbetet pretendent numër 1 dhe që nuk mund të nuk mund të është një start, si sa të ketë ndryshe nga i vjesh me ekipet dhe të mundë. Dhe një gardë deri në fund kjo jeton me Bayerni dhe dorë të mundit. Qo, për ashtu e më sezonin e shkuar, kjo gardë ka qenë në gjithë vitet, në më stemi në 10 vitet e fundit, gara ka qenë dhe me dorë të mundit dhe Bayerni. Për ashtu sezonin e shkuar. Besoj që si vjetë ka kryo në ekipë simpatikë ekipit dorë të mundit, ka ndryshu stafin sepse pavarësisht cilësive dhe emrit që ka ish trajneri klubi i Dortmundit, domethënë trajneri ka ardhur me frymë të re, ka ardhur me lojtarë të ri dhe besoj se do ketë rivalitet. Është ekip i cili luan më shumë për spektakël dhe ai arrin atë. Domethënë krijon dhe shënon. Mirë, do të kemi parasysh fakti që Bayerni domethënë do të gëzojmë kësaj që domethënë ka kundërshtar direkte. Sepse për vitesh domethënë që i vetëm dominonte. Atë shkëmbutesh me domethënë atë kampionatin në stadion para me shumë pikë. Faktikisht Bayerni Munich në tre ndeshje në tre javë të para të kampionatit nuk është se ka bërë një paraqitje brillante. Jo, ka fituar të tre ndeshjet me domethënë përveç se ndeshjen me Hamburgun ka fituar me përmbysje ndeshje të tjera. Si me Barcelona kryeson sërish edhe këtë sezon kampionatin spanjoll me 9 pikë, Real Madridi 7 pikë, ka humbur ndeshjen, ka barazuar në ndeshjen e parë Real Madridit. Më pas vjen Celta Vigo me 7 pikë, Villarreal me 7 pikë, Eibari një skuadër modeste është në kuotën 7 pikëve, ndërsa Atletico Madridit ka 6 pikë në tre ndeshje. Do të jetë rivaliteti mes dy skuadrave të para të Spanjës deri në fund kampionatit. Shikoj futbollin spanjoll në çdo lloj kohe ta shikosh, kanë përshtypjen domethënë të krijon atë ndjesinë një shfaqje dhe shtërheqjes për këdo. Në çfarë do lloj ndeshje që ti shikosh, domethënë të qoftë vendi i parë, qoftë vendi i fundit, të krijon përshtypjen e një spektakli. Dhe mendoj që sa ka spektakël, sa ka bukuri, domethënë ka përshtypjen që gara do jetë gjithmonë e bukur deri në fund. Dhe ekipet pretendente, domethënë mund të jenë normalisht Barcelona, Atletico Reali, domethënë të pa diskutueshëm, por i gëzohemi faktit që shikojmë spektakël dhe kënaqemi kur i ndjekim këto skuadra. Jeton Manchester City kryeson kampionatin anglez me 15 pikë të plota në Mosgaboj, i ndjekur nga Leicester me 11 pikë, me 10 pikë vjen në vendin e tretë Manchester United i Van Gaalit dhe Arsenali i teknikut Arsene Wenger, ndërkohë që Chelsea Mourinho's në këto ndeshje ka grumbulluar në 5 ndeshje ka grumbulluar vetëm 4 pikë. Një analizë shumë të shkurtër sepse jemi në limitet e fundit të emisionit. Unë do të thoja, është kampionati anglez është kampionati më i veçantë për sa i përket dhe themi ajo më ndryshe nga gjithë tjerë. Kemi një ekip i cili merr themi kreu nga fillimi i kampionatit deri në fund dhe në javët e fundit i ikën kampionati. Mos harrojmë që kemi pas ekipe të tilla si Liverpool apo dhe City, të cilët kanë humbur kampionatin në javën e fundit. Qëse pavarësisht formës apo ndoshta jo të pozitive të Chelsea-t, besoj që është një kosk i fortë dhe do vija themi si Juventus do shtrohet do vazhdoj të traditën e vet. Ka trajner shumë mirë dhe ka ekip fantastik. Qëse pavarësisht mos marrë pikë në ndeshjet e para, besoj që është gjë ndryshe, është kampionati i gjatë dhe është kampionat shumë fizik. Ani jeton, ishte kënaqësi që ishit sot në studio, të nderuar të rishikues, jemi në fund të emisionit ton, ju lutem takim tonë në ardhmë, mirupafshim.